shikoj fëmijët që i thërrasin t'jatit, babi, unë ndonjëherë prekem, se më them, e ke parasysh që gjithmonë s'ka thënë goja babi sakt. Odeta kur jam martuar, kam qenë duke kërcyer valle nuste, si nxirrshin ditën e premte gocat nëpër valle, dhe më ka thënë te veshi që prapa te gardhi ke babin tënd. Kur ti ke qenë nuse? Po. Me fustane të bardhë kam dalur, atje te gardhi që fsheras njerëzve që ta gjeja, nuk e kam gjetur. Ishte ikur. Sa e dhimbshme. Ti dole me vrap me vellon e bardhë për takuar babain, po s'e gjete. Jo. Kjo të ka ngelur peng. Shumë. Nëse do ta kishe babain tënd përballë siç më ke mua në këto momente, do ta përqafoja fort dhe do t'i thoja dua shumë.